Kujdes me gjuhë, ama ulët. Mos jeni si mbledhje, ma. A vjen turp ty, apo s'vjen turp? Unë aty të dera aty. Po s'ma bëjmë ashtu me darë. Qëtëso. Kush je ti, ma? Qëtëso. Kush je ti, ma? Zonjë nuk je kryetar këtu dhe ti nuk e drejton këtë komision. Unë të dera aty ku zonë njës mbledhje. Se klith. Unë të dera aty ku zonë njës mbledhje. Se klith. A je normal, apo si je normal? Se një njëri normal nuk i bën këto. Flit në mënyrë normal. Do ulesh të drejtosh apo të përtasësh? Tani, u mbyll atë mikrofon. Jo, ulu, jo, mbyll atë mikrofon dhe do të vi turp unë te dera, kolegët te dera ti nis turpin tim, turpin tim. Do të vi turp, po them. Ulu, çet. Do vi turp ty dhe do të vi turp gjithë këtyre te mendet. Çet, çet. Ti nis mbledhje kolegët aty te dera. Çet, çet, se nuk e di ku rrin kolegët, se nuk kam. Kolegët te dera edhe nuk kam ndjen fare, ose s'kam ndjen. Kolegët te dera dhe ti shumë mirë. Jo, se di fare këtë pjesë. Nuk kam këtë punë. Do ulesh drejtosh mbledhjen apo dhe? Are se ç'a bëj unë se duhet gjë të fare. Por ti mos u sjell si e fortë. Por ti nuk mundet në asnjë mënyrë ti të nisësh. Do sillesh si kryetare. Do sillesh si kryetare apo do sillesh si po turpi madh, janë kolegët e opozitës aty te dera. Se vërtet se kolegët aty te dera ti nisësh. Mendon se ti vërtet do na bën presion? Unë aty ti nisësh.